Opozitare ka dalë kundër vendimit të qeverisë për mbajtjen e maskës me detyrim. Deputeti Lefter Maliqi ka refuzuar që të vendos maskën. Maliqi, se keni shkelur rregullin deri pa maskë? Shkel çdo rregull të rilindjes. Mjafton të mbaj distancën me njerëzit, nuk kam frikë nga Covidi, kështu që këto masa pasoj për të tjerët. Këto masa absolutisht jo, të keni besim patundur se dita ruaj veten, jam ushtarak 14 vjeç. Këto masa janë që policia të treqë vëmendje në kanabizimi, në krimet dhe të meret me gjoba ndaj qytetarve. Presione psikologjike, një skandal, kështu që le të vënë gjoba ben çfarë duan këta rilindasit që i kanë ditë numëruara.